nuk po tradhtoja dheun por sistemin. Këtë fjali Feridon Fezolari nga Pogradeci e shkroi në murin e shtëpisë një natë para se të braktiste sistemin komunist, por jo Shqipërinë. Në tre korrik të 1975-s, Enver Hoxha pushonte pranë rezidencës së tij në Pogradec. Pikërisht në këtë natë, Fezolarët u arratisën. Në vitin 1959, Feridoni ishte arrestuar për tentativë arratisje, teksa ishte duke parë një film në kineman e qytetit. Për këtë vepër penale, ai u dënua me 11 vjet heqje lirie. Ti tha, e more vesh, tha, sa u dënova? Po, thash. Në daqë arritha, në daqë ikthë. Në vitin 1971, Feridoni doli nga burgu, kësaj here ai ishte betuar që të largohej përgjithnjë. Për 4 vite, studion lëvizjet e policisë së shtetit në ditët kur udhëheqësi vinte në Pogradec. Në verën e 1975-s, realizon skeletin e varkës me dru, ndërsa trupi i saj do të ishte një copë mushamaje, që dikur ish përdorur si mbules kamioni. Në varkë qëndruan 16 persona të moshave të ndryshme, por më kujdes, duhej i patur për foshtje në 6 muajsh, që her pas here niste të qante. A nuk ishit frikë? Frikë kishim ne, po kishim bomba, kishim granata, dinamit, po të shikonim ata që na erdhën, ne shkrepsen, bombat, dhe të vdekur të tërë. 16 vita ishim. Po më mire vratë, se do vijen duart e Enverogjës edhe do shpëtonje. Bajram Fezolari, i biri i Feridonit, tregon se udhëtimi zgjati 8 orë dhe se në orët e para të mëngjesit arriti në Maqedoni. Ujdhëci e ka marrë vesh ora 11 të mëngjesit. Enveri ka thënë ka ikur autobusi, kujdes trenin. Pas 8 orësh udhëtim, të arratisurit prekën tokën maqedonse. Aty një polic kufitar që dinte pak shqip vendosi të bëjë një manovër në përshkrimin e dokumenteve. Ai dokumentat i bëri që kjo familje nuk është arratisur nga Pogradeci, por e bëri që kjo familje ka ardhur nga Greqia në Jugosllavi. Kemi ikur direkt, zgjidhja e familjes ishte Australia. I biri Feridonit ishte rritur si qytetar i shtypur, pavarësisht kësaj. Bajram Fezolari në vitin 1992 u kthye në Shqipëri. Kësaj here, djali ishte të burgosurit politik. Erdi si pronar një kompanie tekstili që sot për të punojnë 500 persona.